Faleminderit gjithëve juve që sonte keni marrë kohën edhe mundin të vini edhe të ndëgjoni mbi programin, po gjithashtu dhe planet tona për qeverisjen e komunës Gjakovës. Me 3 nëntor, afër 30.000 vota, gjithë kandidatëve bashkë, përveç kryetarit në largim, ishin për ndryshim. Votat për kandidaten e AKR-s, kandidatin e PDK-s, LDK-s edhe vetëvendosjes. Bashkë ato bojnë 30.000. 15.000 janë union të kryetarit në largim, që do më thonë 2 tretat e elektoratit komunës Gjakovës kanë folë me 3 nëntor se dojnë një jetë ndryshe. Do të punojmë maksimalisht me gjitha partit që sot janë opozit, të formojmë një qeverisje të re lokale, e cila do të ketë përfaqësimin e plot të gjithëve të komunës Gjakovës për jashtu këta që sot janë pushtet. Duhet në demokraci të vjen një periudhë ndryshimit e cila për ata që e gëzojnë nëse e mbajnë pushtetin, për ma shumë se 2 mandate, është mirë të rinë opozitë dhe të reflektojnë pak nga bimet e veta. Ajo që farë nuk u realizu në komunën e Gjakovës, ka bo që kjo garë, edhe kjo fushat elektorale që na e patëm, të filloj edhe diskutohet për probleme shumë bazike. Musë po mduket në regullë, si banore e komunës Gjakovës, si qytetare e Kosovës, që ne sot 14 vjet mas luftës dhime dhe të bojmë fushat me nevojat bazike qytetarve. Nuk mund zhvillohet një vend ose një shoqëni nëse në vazhdimësi, zgjedhje pas zgjedhje, vota kushtohet me një kamion zhavar, me një rrugë asfalt, apo me kompletim të sjellësit. Ju premtoj që investimet në qeverisjen time dhe të bashkëpunëtorëve të mi nuk do të lidhen me votat apo me përkatësim politike të banorve. Është e dhimbshme dhe është e turpshme mos me dërgu investime bazike, si që në rruga o i sjellësi apo kanalizimi, pse beson një prisë i komunës që ata nuk e kanë votu, ose nuk do ta votojnë, ende më keq. Pse ato janë obligim tamam se kur të bosh udhëhec si komunës, nuk bosh për udhëhec vetëm për ata që ta kanë njerë votën, po bosh për gjithë. Dhe kjo është baza dhe esenca se cilit institucionet dhe se cilis demokraci. Dhe dhe ju thomë që asë njerë vendimet e mija nuk do të bazohen ato se nuk investoj këtu se s'kom elektorat. Jo, ajo është e te i kalumër. Bilen të kundër të nduhet mire të si sfiduse. Qka ti krymë investimet se ndështë ata e shohin, që ne kemi qeverisë si duhet edhe nuk e kemi lidh me interesa politike ose partijake.